Rikthehet Fatos Nano, Jakudu ta shikoni të rrëfehet. Për një kohë të gjatë, një prej figurave që lanë gjurmë në mjedisin politik shqiptar i kishte munguar ekraneve. Fatos Nano, ish kryeministri shqiptar dhe ish kryetari Parti Socialiste, do të rikthehet në datën 7 shtator në një rrëfim. Në një postim që Blendi Fevziu ka bërë në profilin e tij në Instagram, ai ka shfaqur një foto ku ndodhet përballë Fatos Nanos. Poshtë fotos Blendi shkruan: Fatos Nano rikthehet me një rrëfim të shkurtër në 20 vjet opinion. Pushteti mirënjoja dhe mos mirënjoja. Takimi në 7 shtator.